Sì, Presidente, me ne so. Not in a million years. Lena must have been in a million years, like. Se sunt pori. Ik mai legine. Ha. Ma hang nuti. Se da una tipa ci te rotta, ci deve essere in netto bo. Busti hong shan ha. E kizerin shumë ta mërë, Alex, faleminderit. Me që limës, po t'i boj me flejt, mos me flejt, me një të... Ane. Like, njëz, hajt, bëni like. O, faleminderit, leshaj. Na të nëmi... Se po flejna... Ti po më bëtë guja me flejtë. Që më i diaspora, faleminderit. Mirë, super jam, si drita. Si drita në terë. Më se le të zëtë komentët e si jasë i kom. O jo, brevish kam qef pak. Lalushi, faleminderit shumë. Vish kam qef pak mingus, se kus kam këtë qabaj që shtë në live, kam qef me full që shtë, nëjse, më kap. Pej komentar negative, abedin, më dhejz life, po jo s'pë dishti sen, për më dhejz life do të më kap për dika, a pa kuptan shkur të tropë. Që për shembull më ka për komentet tanë që po thu ta rrufshin. Ju zemër, ju se rruj vetë nërsi i të latë. Follow Alexin krejt. Follow njerës. Këta ishin ekipe furë, bre, kush s'pi mujke. Follow njerës. A din pse unë pëlqen këta? Vitë se i kanë mujtë dhe farë që qona dhe farë që më kanë i nauti që më kanë i nauti muë më kanë kënu që lushke në zemë që i kanë mujtë fëllu krejtë që ti Aleksit vitë nëse unë dëni diku është fëllu bani po është rëpë të shpisë që e bani fëllu po është muë. Alla ile që e bën e fillu. Se vetë se i ka mujtë që ata njerë që ma ka një nëngëti, e kom po fillu. Edhe une. Jeshë me mi tata, dhe dhe me bata. Gango. O te. Internacional. Internacional.com Kushi bre ti Kushi ti që më lenë për gjo Kushi ti që përparim falimenteret Follow, follow Alexin po shërëp të shpis Follow bre njës Gango King falimenteret Kushi bre King Unë jam i do shërët Wow Pas në të doshur e spedisha. Që e vëlloj që të rollë tash dhe sëjtë të bo. I kizërën shumë të tëmbe. E i busti hëmë shëhëmë. Që e vëlloj e hello të nimë. Se alo e alo në që të rata është vesë që i të bomë.
Neki zërin shumë të mbel. Të dua. Aleksi është me F-I-C-E. O njështë pasinë të ditë këna jam të jë thome e apo fëllëva. Në gjishti për më të të bëllaj. Ani leje krejtë, më zba e jetë, shajtë. Si njësë. Më lësëre. Mbetje si e si kalim. O panë se, më ka i gëzani për zotën. Vini të se mu? Jo, jo, më ka i gëzani shumë këtë, se kam kënu tërë natën. O, a dëshironi një terapi? I kam marrë do terapia, e kam një kushere, e dhe të e kështë gjithë të bidera shumë mirë, e kam këshirë të natën. Po, kështë të në në... Apo të jetë? Po, se pëtë apjetë anë edhe i më kërshu një video dhe kërshë të anën që valoj edhe në që të rata dhe me që tash hajtë a shirë që ka po. Që valoj që të rata. A dhe kërë jam qështu rata e kam qofën kësë edhe më këtu e qaj tash hajtë a shirë. Dhe si shumë. Për zatin e kom guva petë edhe të në kërë ka tha dhe në të duha ki zërën shumë të ambët. Ate dhe miki mu, ma mërë zërën. Të ka përshë një femen edhe jina shoku krejt. Në ka shoku krejt bëta, në ka shoku e vi. Të në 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 që shëki? Në në është mirë, Allaj, mirë me të ndrejten ka shku për i nati të dajt, për i nati halat, se këshin pas më ardhë halat. O që ka shku të dajt. Në ja pas në bo. Po që qakov dhe i bjetë marrë me gjatë ato thmijat i po bëjnë shumë këlla blakë. Edhe allë vinën që pejdan për masë nuk i ideja. E, bësh. Ishin quhe, këshin bëtë kozhinën Talavi, Talavi o i bi. Po, dhe me njënë se kënu të jafshin. E, o që me eri batë me krejta po bati hava. Po, dhe po. Bani se tash koha pranë verës përshin gjesh këna milat e pijat. Po, se rria pjak fejnë. O njerës ka dhe malsorën, pa dhe malsorën zë kjo shumë e mira. Ej, da, u manë në dhamë. Mama, se në jemi të në shumë për malë që shtrapitin. U, se për ta më nërdojë këtë jemi. Pas në me të halat më dorë komentat u si ati. Pa normal, qërë shopio tham halat e mija për di me, o s'kam shumë halat, 7 halat i kam.